Era meio aqui. Maria, Djeri, porta! O plus, fort, Djeri, të portierit me! Donald!
Ha po kshu, ha po kshu. Kërkoj arjeto. Qa do t'i që futu në qendër? Ha po. Ha po, ha shu. That's Fabio. Po novë, Fabio, po novë. U pesmëtë. Bravo, bravo, bravo. Ja, ja, ja. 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 Ja, ku shëti më? Ha, lira, hame! Alo? Pa, pa, jam atë e herë, këtë shumë nume në puli dhe, të kam nume në registru. Pa, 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 pa. Ema, këtë se kam registru. Këtë të zonësët jam, o të lujt igli. Ja, të i shëra, po së shëtë në kohë në qëmë dhe. E pranoj gabimin. Te ke... Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ondaj, zaj të i lukë të ba. Këtë drejtë, këtë falje, këtë drejtë bëllë. Kemi. Mirë, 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 ja të lujtës. Uuu, bravo, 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 bravo. Kivi, qunët mirë, mirë janë qunët. Ja, Lira do të marrë oket dhe do të marrë në telefon. Ja, ja, do të gëllë e kur më të dojë. A, dhe gjithë njerë, në pasë. Një turë po si që figu ku nuk për tasë. Në rëzë. Du djerit, du djerit, që të marrë të pashtovë në bjitë, që të marrë të marrë në dojë. Ja,
Bravo. Bravo. Să vă deșa cu tamana tot cu altitul ăla, să pun Igu pe scurec și parte. Cet, cet, cet! Și un bubu! Abel, abel, abel! La tangent! Cărcoia! Vedi, vedi, vedi! Bravo! E pia mă bucur. Ai jobul ce asta avea? I tăi jule me gjitha do pa pota. Ça ko? Falo me chat. Ço pai. Mirë. Falë çaj. Sot do i futa mendi ke kamera, sa televizorat, lutem. Ik ben mes. Papa. Hajde, hajde. Çuna te protestos. Юрий Лесаия, дед ПДЯ. Я вообще был чем-то странный мир за и дяди, Në bujarë është të folë për këto termat ekonomikë, të folë për legët. Ja, me këto të lujnë edhe pishë. Bravo, bravo, bravo.
bravo. Bravo. Ja të lej në randë. Kitar këtu. Ta po bu, i qim. Mi sa më gjithë në të të shpijë të më bërë. A kje e ka të jeli? Një djerë drogba. Dario, unë bëjshë një këshu, Dario. Të këtë vrasë, atje. Vete ka përdojnë, nëse ka pasër. Po kritu, gjithë kini. E ka hopë dhejmi? Një e dhejmi. Ka pa kësi e dhejmi? Sa përkjeta ka përmetarit? Edhe i tjetër! Edhe i boni atje bomi, ty këtu, pes. Ariel! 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 Ariel!